أطهر الله عز وجل الأرغون بيردن چون نرس مسیت تره تشوهن الله عز وجل ذه نکاک نتسی متما ذه پر بنارت اجنیتید سسا شکیمی تره نه الله عز وجل فالله عز وجل للذين احسنوا الحسنى وزياده اتا تتيلت بين ويبرا تميرا شبربليمي تيرا دوتيت جنيتي اذا ما شم اذا ما شم سجنيتي اذا ما شم تيلا اشت ايو ثان بانورت اجنيتي يا رب انوك نايك زبارد في تيرا تونا A nuk na ke shpëtuar nga zjari i gjehenemit A nuk na ke fut na ke bo banor të gjenetit Tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam Atëher Allahu azza wa gjel e largon perden Që njerës me sytë e tyre ta shohin Allahun azza wa gjel Dhe nuk ka knatësi më të madhe për banorët e gjennetit Se sa shikimi tyre në Allahun Azza wa Jall Kjo është e mira më madhe Lilledhina ahsanul husna wa ziyada Ata që bajnë veprat mira ju takon gjenneti edhe ma shumë Edhe ma shumë Dhe kjo është knatësia më e madhe Shikimi i banorve të gjennetit Në Allahun Azza wa Jall Tha Allahu në Kur'an Wujuhun jaume idhin nadhira Ila Rabbiha nadhira Fityrat e njerëzve atë ditë do të shkëlqejnë Atë ditë do të ndriqejnë Do të shohin fityrën e Allahut Azza wa Jall. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mesin e lutjeve të tij bante dua duke thënë Allahumma inni es'aluka ladhatan nadhari ila wajhika al-karim. O Zot, un kërkoj kënaqësinë e shikimit në fytyrën tënde. Xhennetlit do ta shohin Allahun Azza wa Jall në bazë të imanit të tyre. Ata që kanë qenë musliman më të mirë do ta shohin Allahun më shpesh e ata që kanë qenë me iman më të dobët do ta shohin më rrallë kënaqësitë e xhennetit do të jenë për gjithë banorët e xhennetit.